Aleksandar Vučićin nuk e duan në pushtet, e as klasën politike që qeveris me të. Por këta student serb që janë duke protestuar për gati 2 vite, nuk janë kur gjë më të mirë e më të arsyeshëm se presidenti i tyre, kur vjen puna për Kosovën. Këtë të fundit, ata nuk e pranojnë si shtet të pavarur, por e konsiderojnë pjesë të vendit të tyre. Për më tepër, kërkojnë që në Kosovë të funksionojë rendi kushtetues i Serbisë, ndërsa që post tjerash, lënë të kuptohet se janë gati ta vazhdojnë luftën për Kosovën, të cilën e quajnë luftë për nderin, kulturën dhe të ardhmen e tyre në familjen e popujve të barabartë të botës. Kjo, me që siç thonë ata, ruajtja e Kosovës dhe Metohisë është emëruesi i përbashkët i të gjitha përpjekjeve të tyre. Këto qëndrime të tyre, ata i shprehen në një projekt 4 pikësh, të cilin e quajtën Memorandum për Kosovën dhe Metohinë, e që e bën publik të dielën, por ku me asnjë fjalë nuk përmenden shqiptarët si popull që përbën 95% të atyre që jetojnë në Kosovë, e as krimet që Serbia i ka vërë ndaj tyre. Aty, thonë se memorandumi është një akt vëtdijesimi për përgjegjësinë personale dhe kolektive, që thonë se e kanë, si dhe për borxhin historik ndaj paraardhësve dhe pasardhësve të tyre. Por çfarë përmban pika e parë e këtij memorandumi, që e kanë titulluar Kosova dhe Metohia janë pjesë të patjetërsueshme dhe përbërëse të Republikës së Serbisë. Kosova dhe Metohia janë pjesë të patjetërsueshme dhe përbërëse të Republikës së Serbisë. Ky fakt nuk është vetëm një kategori kushtetuese, por një imperativ historik dhe moral që nuk i nënshtrohet negociatave për thelbin e tij. Ruajtja e rendit kushtetues së Serbisë në territorin e Kosovës dhe Metohisë është themeli i mbijetesës së shtetit serb dhe garanci për paqe të drejtë në rajon. E te pika e dytë, ata flasin për identitetin serb, që thonë se e ka Kosova. Kosova dhe Metohia nuk janë thjesht territor, ato janë pjesë e identitetit kombëtar serb. Si qyteti ku u themelua shtetësia moderne serbe, Kragujevci trashëgon detyrën për të qenë ruajtës i vlerave të shenjta që lindën në Kosovë dhe Metohi, jo vetëm në fushbetejat e përgjakura, por edhe në horizontin shpirtëror, nga i cili edhe sot na ndryqojnë kishat e Prizrenit, nartekset e Pejës, ari i Banjskës dhe shtyllat e kupolave të Graçanicës. Pa Kosovën dhe Metohin, kodi ynë kulturor dhe historik humb burimin dhe kuptimin e tij. Vetëse për zgjidhjen e asaj që e quajnë çështja e Kosovës dhe Metohisë, pranojnë se nuk mund të llogaritet pa bashkësinë ndërkombëtare. Si një popull i pjekur dhe historikisht i vetëdijshëm, jemi të ndërgjegjshëm se çështja e Kosovës dhe Metohisë nuk mund të zgjidhet në izolim, por ekskluzivisht brenda rrjedhave komplekse të bashkësisë ndërkombëtare. Serbia duhet të bashkëpunojë në mënyrë aktive dhe konstruktive me të gjitha organizatat relevante ndërkombëtare, duke i njohur ato si partner të domosdoshëm në gjetjen e zgjidhjes më të përshtatshme dhe të qëndrueshme në kuadër të kushtetutës së saj. Qëllimi ynë është një model që përmes respektimit konsekuent të së drejtës ndërkombëtare do të sigurojë paqe, siguri dhe mbrojtje të plotë të drejtave për popullin që jeton në këtë territor. Sipas studentëve, çështja e Kosovës nuk është vetëm përgjegjësi kolektive e serbëve. Çështja e Kosovës dhe Metohisë i përket çdo qytetari të këtij vendi. Lidhja jonë me krahinën jugore nuk buron vetëm nga statusi ynë si mbajtës të pasaportave të Republikës së Serbisë, por nga roli ynë thelbësor si formësues të historisë dhe kulturës serbe. Çdo individ, si mbartës i kujtesës kolektive, ka detyrimin të kontribojë në ruajtjen e kësaj trashëgimie shpirtërore dhe kulturore, e cila tejkalon kufijtë e dokumentave administrative. Ky memorandum shërben si kujtesë se lufta jonë për Kosovën dhe Metohin është njëkohësisht luftë për nderin non, kulturën non dhe të ardhmen non në familjen e popujve të barabartë të botës. Nga Kragujevci, nga zemra e Shumadis, deklarojmë se ruajtja e Kosovës dhe Metohisë është emëruesi i përbashkët i të gjitha përpjekjeve tona. Këta student, jo në pak raste i kishin sulmuar Vučićin me epitetin peziorativ shqiptar, duke aluduar në tradhti se kinse ka hequr dorë nga Kosova.